yüzümü unuttum. Yok, unuttum. Güzel tüyü. Alo. Alo. David. Je nisur vlo? Edhe pak jam në Shkup, Kuba. Dil dhe më prit. Okej. Okay. Ndëgjom vlo. Pas një ore jam aty. Kalo bukur. Thank you.
është një dharat për ti. Nga Kuba. Ti mund t'i ngrau i shkerit, ma e për këtë mua. Këtë kam nga. Let's go. Pas të morë bolli për këtë ven, a? Si e ku ba? Mirë, pak jam i lodhur. Më vjen mirë, si gjithherë. Por, e din se nuk kemi shumë kohë. Të hy direkt në temë. Ku ba? Sot, filloj me planet e tona. Plane në të cilën kur Nelsoni as në ëndrë si ka pa. Nga dalë, nga dalë, do të zhdukim. Pika e parë, ti do të sillesh si biznismen me atë, që të jesh sa më afër, ta dish se çfarë vepra bën ai. Ti ke gjitha të dhënat e Nelsonit. Kontaktet i kam këtu, e merë në telefon, dhe ti e din se si të cilësh. Jemi marrë vesh në telefon. David, për atë ti mos e mërzit. Aja është punë e ime. Mere numrin dhe thire atë qenë. Po? Kush? Në regull, ma kalo. Po? Për shëndetje, Nelson. Nderuar. Po? Unë jam Kuba nga Bullgaria. Ndoshta nuk keni dëgjuar për mu, por unë jam një biznesmen i lartë. Jetoj në Shpani. Por, kësaj herë, kam vendosur të bëj investimet në Ballkan dhe në Evropë. Kam dëgjuar për ty se je një njeri i lartë dhe i madh në këtë shtet. Gjitha të ndera dhe bizneset e keti në dorë. Okej, okay, atëherë. Të pres në Shkup pas dy dite. Aha. Okej, okay. Pas dy ditëve. Në hotel New Star. Ora 14. Miro pashmi atje. Shihem. Okej. David, puna u kri. Pas dy ditëve, lam takim të hoteli New Star. Dhe me thonë, qeni e pranoj ftesën, a? Vetëm Kuba, ke kujdes me këtë pisë. Se ky është shumë i rrezikshëm. Se ky çdo hap e ka biznes. Çdo hap e ka mashtrim. Kjo është mashtrues. Të kesh kujdes. Po ti do të jesh përcjellje. Tan kohën. Okej, Kuba. Un po ikin në hotel pak, të pushoj. Si jam i lodhur. Të nderuar miq, koleg dhe kolege dhe bashkëpunëtor. Pra une, si ministresh e ekonomisë, ekonomin këtë vit do ta përforcojmë, duke ju japur bashkëpunëtorve projektet të cilat janë të gatshme për sistemin e këtë viti që do të punohet. Pra ju, në qofse keni ndonjë pyetje, mund të më pyesni. Cilat janë masat që shteti ynë duhet t'i ndërmerë këtë vit për të ulur papunësinë?
Faleminderit. Çka ke që ke bërë tap? Çka po menon ti? Që unë e kam një jetë normale, që kam unë fëmijë e burrë në shtëpi. Po, qenë ke shumë i drejtë ti. Kjo dëmton shëndetin. Dhe më sepima. Apo a, ti pun fletë për shëndet. Nejse, Ina. Davidi. Nga je, kur se kam parë këtu? Unë jam nga Zvicra, kam marë këtu për ca punë, por sa e pash këtu, nuk kishte drejtësi. Drejtësi, këto puna veç kryet me plëng djali mirë. Drejtësi. Jam në kërkesë të një njeriut. Dhe për atë kam marrë. Ai është Nelsoni, e njeh Nelsonin ti? O, kush nuk e njeh Birt Çani. Kam një detyrë për ty, se po e shoh që edhe je rrezikonte. Nëse shkon dhe mi sjell informatat e Nelsonit, do të kesh një pagesë shumë të madhe. Hë? Pavrasje? Pavrasje. Hmm. Tash me ndo dhe më trego. D'akord. Po, një avans? Avans? Ke, një avans. Dhe, ke kujdes rrugës. Qenë ke bërë tavë. Nelson, Nelson. Nelson, më vjen mirë që pranohë ftesën time. Kam nder të jem në mesin e juaj, në bizniset e juaj. Me nder qofsh? Jem një njeri, një firme të madhe të lartë, por kam jetuar shumë vite në Shpani, kam arritur me bizniset e mëdhajat e mija. Po? Po sa herë vendose të bëj investimet në Balkan dhe në Evropë. Po si e shoh këtu, je ti ai njeri i cili vendos. Por atë, unë vendosa të bëj bashkëpunim me ty. Të shkelim mbi 20 milion euro, mbi mallrat e tua. Mirë atëherë, por këtë shtetë e mbaj unë. Dhe kjo ofertë që më ke ofruar, mua më pëlqen. Vetëm, kam një kusht. Nelson, çfarë kushti është ai? Së pari dua të di me kë po bashkëpunoj. Pastaj, malli të dërgohet në atë vend ku dua unë. Dhe 70% të tenderit do të jenë për ty, 30% për mua. Si të besoj unë ty, kur së pari herë për të komi? Po e sho se e një biznismen. Dhe pas ka arritur,
me punën tuaj. Lëson, unë i kam njerëz të mi, dhe por këtë punë mos këtë derti. Me po unë duha të bindem disi që e një rezikant, ama ashtu si duha unë. Unë do t'i bëj gjitha gati. Ti do t'a mirë shmallin, kurse për gjere sene, mi lërë mua. Okej, Nason, unë pranoj ofertën tënde. Special news. The Senor Nelson is known for his great works for the state. He is kind with the people of the country while he continues to achieve successes with his collaborators as businessmen, ministries, etc. With his works, only a man like him can keep this country. Well done, Mr. Nelson. Our country needs people like you. Njeri unë nesë, kërën e punë, mos të shemë kur dritë në sy. Alo. David. Kuba. Ha, Kuba. Ti je? Përshëndes. Përshëndes. Alo.
Nelson Pisi. Imamo me privedeno lice, za kaj vas? Nelsonit, bosit të madhë, dhe të qojmë në vend. Dhe, këtu do të vdesësh si një qenë, si një qenë. Cindy, po. Po, pa tjetër. Në regull. Ma dërgoni adresën në mesazh dhe miro takofshin. Faleminderit, miro pafshin.
ka bërë tap mu. Hej, hej. Oje, a ju mirë? Jo. Mirë, falemi. Në zanë nga më. Unë këmë punu në shumë vane tjera. Unë kam vetë fiksim. Dhe erdha, më falë që erdha pak tapë. Po së muta me pasat gëzim me artë tim. Dhe dishta me të vetë. Ama a kësa japet me punu të tim. Mirë atër. Të kaloj e kjo periud. Dhe mund t'ja fillosh punës që ishë nesër. Dhe në me? Po. Faleminderit shumë, faleminderit. Val, për në mes deshte, këto me zba probleme, amër këto, këta njerës tjera, më zëmë më ke mungu. Tash, më të shkosh, të pushosh, dhe shjemi nesër. Okay. E kaluar është e kaluar. Përshëndetje? Përshëndetje. Avokatja Cindy? Davidi. Gëzohen. Avokate, duat direkt të hymë të temë. Nuk kemi kohë më shumë. Qëllimi im që të kam ftuar sot është për Kubën, një shoku im, që e kanë burgosur pa kurfar faj. Dhe shkaktari i burgosjes ti është Nelsoni. E i pisi i madhja ka bërë një kurth Nelsoni. Dhe unë dua që ju të nxjerrni nga burgu. E kam shfletu dosjen e Kubës dhe më thënë drejton akuzohet për shumë krime, shumë gjëra dhe do të merrem në mos ligjërisht edhe ndryshe. Kuba minimalisht dënohet me 25 vjet burg me ato çka dyshohet dhe do të bëjt shmos për këtë çështje. Avokate. Në një mënyrë ose në tjetërën ta dini që... Të kuptoj shumë mirë. Por, po të premtoj, nëse Kubën e nxjerrni nga burgu, do t'i jap shumë para. Nuk është problem, unë po ja nisë që tani, fillimisht po shkoj t'i bëj një vizit Kubës të shoh dhe gjendjen e ti. Vetëm ke kujdes se aty gjendet një kardian, që është njeriu i Nelsonit. Dhe atë bënd shmos që ta bësh për vete. Po që se bënd atë për vete, Kubën të da kemi të liruar, besoj. Besoj se nuk më njini akoma se kush jam unë. Ajo është puna juaj. Okej, atëher të pret puna. Të përshëndes. Edhe unë ju përshëndes. Me të mira. Halo. Gardian, unë për njësëm. Rajgur. Kupën e duat të pregaditur. Po kryin të rëmë. Thank you.
ti? Mir. A erdhe? Po. Pesho, pasë orë me lonat. Po. Pasë njerës të fort. Po. Dhe në ty kam shumë besim. Prandaj edhe të kam thirë. Ai Nelsoni Pisi, Kubën e ka Burgos pa faj. Ja boni një kurth. Dhe e di se unë jam i Zvicrës dhe nuk i njoh këtë troje këtu. Prandaj të kam thirë. Besoj se këtë punë do të ma krysh. Pasi ta krysh punën, do të takohemi përsëri këtu dhe do të bëj pagesën. Okej, s'ka problem. Mirë? Kri këtë punë. U kri. Hajde me të mira. Shimi. Kalo bukur. Businessman, ha? Pa e diktur fare se kush jam. Largo. Largo. Deshe 70% të biznesit, apo? Ti e traktarë. Ti e pabes. Do t'a shoj. Ti traktarë shishnin. Trego. Largo. Për kënë punon? Largo. Trego! Sa njerës si ti kam kaluar, prandaj nuk më dhajnë e sa njëshë. Ishe këta lohanët e mi? Po nuk tregove. Pirtin nga dalë me nga dalë të të ndjerën. Të më kaluar burgje! Burgje, burgje! Tjetër aftar. Ik. Kuva? Me duart lidhur, mundet edhe një fmitë më të tonë. Largohen. Largohen. Kuva? Largohen së më të shohë për asysh. Tjetër aftar. Më thajnë mua në së njëshit. Kote, kote. Kupton? Nuk me njofësh. Pse kush është Kuba? Jasë një vjallë. E duha të ma drejtuar. Por mos e mbytni. Drejtë. E dini ju, që kini zakon. Del maksimum. Kubo? Çfarë të kanë bërë këto idiotat? Si mund të maltrajtohet njeriu kështu? A ka drejtësi a shtet këtu? Kush je ti? Unë jam avokatja jote. Kush të dërgoj? Më ka dërguar David. Unë do të rregulloj të gjitha. Mos je ti njeriu si këta tjetë. Mos u shqetëso. Unë i kam dhënë të gjitha. Përshëndetje, Davidi. Thuaj se Kuba është mirë, më së mërzitët.
Vetëm mos kemi rak. Vetëm baj qetësi edhe mos i kthe fjalën kërkujt. Këta vetëm presin momentin që të maltretojnë. Po ke durim. Avokate, ke kujdes nga ki njeri, Dardian, është njeri Nelsonit. Ah, Nelsonit. Bos të këte vëndët. Mos kime rak, atë e regulloj unë. Okej, okay. Ikë, pa pësit nga ki njeri. Do të këthejmë prapë. Okej, okay. Përshëndes, ikë. Kush është ajo? Kush është? Çfarë doje avokati këtu? Me ty po fol, ej. Çfarë doje këtu? Patjetër ajo ti. Një ditë. Një ditë. Unë do të dal prej këtu. Kur? Ti mbaru. Dal ko. Mbaroj ajo ti. Fol. Kush është ajo? Prindi kriminella! Kriminell! Një ditë të tërgohë me dhëmë të këtë. Po, ato janë veç urdhërat e mia. Dhe duhet zbatohen. U kuptuan? Thank you.
Përshëndetje, David. Përshëndetje. Cindy jam. Sa po u ktheva nga burgu. Kuba ishte të mërësish shumë kesh. Të poshtrit. S'kisha parë ende të sole me në tretin. Shikoj e këtë natyrë të bukur për sfund jerë, se me s'keme pa. Të e ki qafë e këtë qenë? Jo. Uli. Regull qëfë. Ke mungurën, të mos të vrajmë. Këtë qenë. Sot ju kam bledh për një arsye të fort, se cili nga ju do të kryej nga një detyrë. Ata që ka kam bërë unë për ju, ju e dini shumë mirë, se cili për jush. Dua që të më shpërbleni në këtë ditë kur unë kam nevoj, dhe dua pak seriozitet dhe pun të kryme. Ky është Martini, është shefi i Nelsonit, që i krym punët e ti brënda dhe jashtë shtetit. Thank you.
Kubo. Advokate, si më shë. Ja. Po ti si e? Ka në elem të mirë për mua? Advokate, me ti po flasë. Ka në elem të mirë për mua? Si për shofë, pas ka dhënë trurin me qërati. Mos u shqetëson, shpjesë të planit. Kërë unë së të jetova, nuk unë as kujtë tjetër të jeton, po ti vetëm vazhdo. Kalo mirë. Kaj kujdes ka ki njeri. Thirëm kur t'ke shko. E pime edhe nga një kafe. Kam pak punë atë. Në rregull. Ich bin Jessica Wolf, die Botschafterin der USA. Wir haben alle Informationen über Sie. Die Orte, die Daten, die Gruppen, die Menschen und was ihr seit all den Jahren in eurer Stadt getan habt. Ja, und dann? Sie haben mit der Mafia, der Regierung und der Polizei zusammengearbeitet. Wo ist das Problem? Sie wissen sehr gut, dass die Staatsangelegenheiten hätten nicht so gelöst werden können. Das ist mein Problem. Aufpassen und vorsichtig sein. Sie werden von uns beobachten. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Thank you.
metat. Për dijet. Regull. Punën të ndë ti. Thank you.
Hajde një, afroni. A përshikni këtë. Kjo është bubrek. Njeri jeton edhe me një bubrek. Shembulla mune. Me një bubrek. Për punë të flishtat babasim, më kanë marrë, më kanë hek një bubrek. E tashtit, une e bëjt njëtën punë. Une e hakmerna, ndaj gjithkujna. Se tek e funit, gjithku që jeton me një bubrek. O është biznis, o është kamos, o është pare. E ka vleftën matë madhe se dukati, se gjithë shka. Se i për jetë, njeri jep gjithë shka. Trupi i atina. Zvletë për ku gjë hiqë. Po, kjo e ka vleftën të. Kjo e ka parën, e ka kapitalin. E ka gjithë shka e ka këtu. Për qatë do të shumë me pas kujdes të ashtit. 2-3 telefona, babloki i bon, edhe ecin këto. Vi njerëzit. E, ta ashtit një i punës, se duhet me tu, me përbalu. Pra djema duhet mi kry punt, mi siguru, njerëzit që ma kam porosi, duhet me vajdërgu sonte, me kon gati, po edhe këto duhet me pasru. Kontrol, se nuk pidijet, kjo duhet mu pasru. Sikur kur gjej s'ka ndo. Se edhe kjoj telefon su mre nga aqo. O, ba blok! A je bre? mirë, fol se ti s'thirë për hajrë, as njerë. Pa ka be naj pun që asa kam kry? Atë pun e kitë kryme. Ti e din? Qa ashtu? Kismet në sravi, ku të më thushti në Shkup, takohemi, edhe diskutojemi këtë punë. Mos tani mba blok, veç ti e din. Njeri me zanat mirë, paguhet. Okej, në regull e lejmi. Hajde, me të mirat. Kjo është ajo puna që a them, bone punën mirë, se kime pas punë. Na ka dalë një punë shumë e madhe. Edhe në këtë punë ka me pas pare. Ka me pas shumë pare. Une kam besim të njerëse mi, të luanat e mi. Po në qofë se ajë besim më preket, ose bohë diçka pa drejtë, atër jam i gatshëm gjithë shka të bojnë. Jam i gatshëm se kujna me nëzirë vesh tu me alonë. Boni senet gati, se duhet mu pregatit për një punë shumë madhe. Na nuk merrem i as me kalasha, as me altia, as me kurgje iqë. Na i kena ata biznise tona. Na i shërojmë njerëzit që kanë dhimta prej pasunijes. Për kurgje iqë qëtërsen. Hajde, boni gati. Hek një këto, pastroj një, mos le një gjurëm, t'i krymi se enet, nisem i drejt punës. Hyr? Greetings. Come in. I'm Jessica Wolf, the ambassador of USA. And came here today for a very important meeting. I'm listening. Does this state have laws and order? Sure, it does. We have got all the information about you. The places, the date, the groups, the people, and what you've been doing for all these years in your state. That's not true. You've been working with mafia, the government, and the police. You know very well state issues are not solved like that. Pay attention and be careful. You're being followed.
Orna. Ndërua Nelson, kam një lajm të hidhur për ty e për neja për gjithë. Kuba është arratis nga burgu. Çka thua mërë ti? Shpresojmë që du të kapëm që më shpejtë. E ju kam thënë më një me jelë mos së ndani sytë nga i, e. 24 ore dua Kubën në vend. Kupton? Në regull, ditë në mjë. Tumë. Anulohet mbledhja. Ecni. Përshëndetje, Dit. Mirë se erdhe. Nuk kemi kohë. E di, Kuba, që s'kemi kohë. Por, ti kam pru dosene këtu. Që ke nevoj ti. Ja, këtë. Kuba, kjo është për ti? Mere këta. David. Si një zotë këta? Ja edhe kjo thikë. Duhet nëjherë për ndë një punë. Të reza tua për me mbaj snajperën. Edhe të rezat. Pas ke projtë gjithë komplet ta. Por të vimi të kryesorja. Kuba, kjo është gjëja më e mirë. Kjo është seni më e mirë për ty që ti e ki qef shumë këtë gjë. Snajperëm. Shdo herë me kënejt në fjallë, David. Si në burgjet e Zvicrës, po edhe këto. Që, ja, këmba. Mere? Pas ke sjell gjithë ata që, po, që kam nevojë. I vetë, si për shifet edhe aerore për në për cjellë. Po pak, shpetoj. Kam një punë me Davidin edhe kthehem prap. Në rregull. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Si kalove? Më thënë të drejtën mirë. Shumë bukur. Besoj se gjithë punë kanë qenë në regull. Çdo gjë si ç'ishte e para mendua. Shumë bukur. Sa për shoh, pas e ardhme të dashurin, me gardianin. Po, po. Ja nisi si loj dhe besoj se do përfundoj seriozisht. Na uroni suksese për të dy. U trashigoft deri në vdekje. E din ti lojen.
dhe fjalën e dhënë e mbajta. Fjala e dhënë është dukat. Edhe një herë përshëndes. Kaloni sa më bukur dhe e dini se për një kohë të shkurt duhet të dilni nga ky shtet, derisa situata të qetësohet. Po, edhe ajo e kryen. Shumë bukur, faleminderit. Kalo bukur. Faleminderit ju. Me të mira. Rëqit se për shërë sot. Zorë më sani. Zorë më sani. Sa ministresh e bukur, o sa i duk të atë bukuroshe kështu se ti. O sa i duk të atë ratharat se ti. Që ndimojnë një të poshtrit. Kush jeni ju? Kush jam unë? Këtë gjuar për kubër? Kubër? Këtë gjuar për kubër? Kubër? Vuajtje dhe maltetimën nga burgu? Nga ju dhe nga Nelsoni, zanja. Pse më shumë? Kushtë ata? Po që arsye? Pa të interesin tënë? Po të mos bashkunoja me të.
Do të na vriste, do të na kërcënonte me familje dhe me vdekje. Po, a? Edhe? Më tregoj gjithë. Me ka bashkëpunon? Me cilin qytet? Dhe kush bashkëpunon me ta? Për ndryshe, ajtë është kërcënuar, kurse unë do të marrë jetën. Më tregoj thash gjithë informatët. Unë nuk di asnjë informat. Unë e vetëm të nderet të gjitha ja kam japur Nelsonit. Asgjë tjetër nuk di. Vetëm si një ekonomiste. Edhe si një ministresh. Në ndimës e Nelsonit dhe një kriminelit. Ha? E din se ku shem unë? Vuajtjet e mija nga burgu? Nuk e mendove si një ditë? Dhe tash për gjithë si kështo? Nelsoni është një njeri tratar, një njeri poshtër, me parat e huja. Pse di bova t'i këmini? Pse nuk dhe dërheshje? Pse nga kërsnon të më vdekje? S'keshëm rrugdalje tjetër, për pos t'i pranonim gjithë shka shka i thoshte. A nuk u mendua se një ditë? Një ditë e t'u një këtu? Më të rego të pysë edhe njëherë, me kam bashkëpunon Nelsoni, me cilin shtetë, dhe sa i kemë ndihmuar ti Nelsonit, si ministresh. Se për ndryshe të hajë kokën. Nelsoni e ka gjithë shtetin në dorë, të gjithë bashkëpunojnë me Nelsonin. Po edhe ti? Edhe unë. Gjitha tenderat, gjitha bizniset, tanë shtetin, gjithë informatet, ti pa e pindë nësonet. Unë nuk di me cilin shtetë bashkëpunon ai. Fol! Ti! Jam banë evidencën i kriminelit dhe më tregonë si je pa fajshem? Mosë tutë që ti je vajzë mirë. Po, ti je vajzë mirë, mosë ke tutë. Po të dhimët kjo bukuri. Po, që i go përpara më shumë. Më tregonë gjithë? Ato ishën të gjithë informatet? Këtu ishën të gjitha. Nuk ka tjera? Nuk kam shpar të rëgoj më. Mbaruan gjithë? Mbaruan. E për dhe ti dhe mbarësh. Nuk ka që ka të vynë këta njësë. Gjitha ta kriminelet, fundin e kemë shtone.
kry punë, ha? David, 6 minuta asnjëherë nuk i shifën kompt. Vetëm e di një gjë që Nelsonit do t'ja qesin për hune këtë punë. Ka dalë, ka dalë. Një nga një do t'i zhduk me krejtë. Çdo ndims i Nelsonit, fundin dhe da ketë kështu, si kje, poshtër. Unë jam su në burgjët, ja kalu me dhe ta. Po fundit ti në të tjeshim i keqë. Apo ikim, se edhe ti s'ke sa bërgjeqë. Jo, kam edhe diçka tjetër me pastru. Kam vajtë e bolga këta. Ikim. Qëfar trathije bënë e ti, Davidit? Mori pabes? Poshtër? Ka me ti nëzirë, rom, një ka një. Qëfar të nërë? Diçka meriton kjo. Mbaj pak.
O, mos nga bose nga vinë për brejtën të reja. Do të regon se kësh. David. E meriton ki. E meriton. Ще бъдете безпечни поети, да ги изправите мастичките пред вас и да ги отворите ролетните от вашите прозори.